kurse fati ynë dhe fati i Shqipërisë në këtë, në gjithë këtë aspekt, Shqipëria është në NATO, Kosova është në ombrellën e NATO-s. Pra, ka shqetësim, ka vigjilencë, nuk ka rrezik, forcat po shtohen dhe po e tregojnë qartë që këtu nuk do të eskalojmë situata, duke pas parasysh që kemi pas luft, në atë luft e dim para prakisht se kush doli humbës, ai që e fillon luftën agresore, ai gjithmonë e humb luftën, ata e humbën luftën në katër shtetit të Jugosllavisë, kapituluan me ne në Kosovë, ne nuk po qëndrojmë optimist, por unë kur në jetën time nuk do t'jem prej atyre që do të shkaktoj panik, sepse e vërteta është krejt ndryshe, e vërteta po preket me dorë Republikën e Kosovës, normal që vigjilenca kur nuk do të largohet nga Republika e Kosovës, na ka ndodhur 24 shtatori, jemi tepër të vedishëm që ka na ka ndodhur, mirë po, po pajtohme me atë që po pajtohet edhe Suedia, që është një ndër vendet më demokratike në planetin tokë, shtetë social, shtetë mbretëror, edhe ata pregaditin në aspektin e sigurisë, por nuk kanë frikë, nuk kanë rrezik, shqetësohen normalisht, jemi në Evropë, por jo të shkaktojmë panik dhe të themi tash, ja, çka po ndodh tash këtu. Serbia këtë din mirë, deklarata më e fundit. Po, pa tjetër.